Nafta në Shqipëri është shndërruar në një instrument të tiranisë ndaj shqiptarëve, në një instrument të çmimeve stratosferike, të pakësimit të racionit ushqimor në tavolina. Në Shqipëri ky çmim tejkalon me 60% çmimin e naftës në Maqedoni dhe në Kosovë. Shkaqet e këtij çmimi të lartë, para së gjithash dhe mbi të gjitha, lidhen me ngarkesën absurde të pamëshirë fiskale mbi litrin e naftës që Edi Rama ka vendosur. Disa janë faktorët më kryesorë të këtij çmimi, por në mënyrë absolute, dy prej tyre që përcaktojnë në masën 90% këtë çmim të lartë, janë qeveritarë, qeveritarë dhe vetëm qeveritarë. Së pari, ngarkesa fiskale. Ngarkesa fiskale në vendin me varfërinë më të madhe në Europë, me rrogat më të ulëta dhe fuqinë blerëse më të ulët, është më e larta në Europë dhe ndoshta në botë. Ngarkesa fiskale mbi litrin e naftës në Shqipëri është mbi 60-65%. Ndërkohë që në vendet më të zhvilluara të planetit në mesatare, vendet anëtare të OECD-së, kjo ngarkesë është 40-45%. Ndërkohë, të ardhurat mesatare të vendeve të qytetarëve të vendeve anëtare të OECD-së janë 6 herë më të larta sesa të ardhurat mesatare të qytetarëve shqiptarë. Është një gjobë e tmerrshme që rëndon mbi shqiptarët. Faktori i dytë madhor është kontrabanda e naftës. Asnjë litër naftë nuk hyn në Shqipëri me bote. 350.000 ton naftë kontrabandë hyn në Shqipëri në portet që kontrollon qeveria. Shitja e kësaj nafte kontrabandë nëpërmjet kompanive tregon edhe një herë bashkëpunimin e Edi Ramës me kompanitë e naftës në çmimet stratosferike.